Bravo, Čuna, the Gota. Në vitin e largët 2005, kur kundërshtarët e tij në parti akuzonin për uzurpim, Rama ju përgjigjej se vetëm Sajmir Tahirin kanë prur në këtë parti. Sa isha zgjedhur kryetari i partisë, Sajmir kishte ardhur me mua dhe ishim njohur tërësisht në mënyrë si quhet procedurale, sepse më kishte bërë një letër në email dhe më thoshte jam filani dhe kam shumë dëshirë të punoj me ju. Kjo është CV-ja ime, jemi takuar dhe e kemi rënë dakord që të punojmë së bashku. Askujt nuk i besohej ato kohë se djali trup vogël dhe me syze, shumë shpejt do të bëhej figurë qendrore e asaj partie. Ish drejtori i kabinetit të Ramës, do të ngjiste shpejt shkallët e karrierës. Ishte njeriu i tij i besuar. Për ta vënë në provë politikisht, Rama në zgjedhjet e vitit 2009 i ngarkon zonën e kombinatit. Ja del mban dhe zgjidhet deputet, pikërisht aty ku dikur kishte humbur një ministër i brendshëm. Pas kësaj, ai është njeriu hije i Edi Ramës. Nëse duhet protestuar për ushdien, Sajmir Tahiri është aty. Nëse duhet protestuar në 21 janar, Sajmir Tahiri është në mes të demonstruesve të majtë. Nëse duhet protestuar për të vrarët, ai është organizator dhe koordinator. Familjarët e katër qytetarëve që humbën jetën kërkojnë drejtësi, fëmijët e mbetur pa prindër kërkojnë drejtësi, ndërkohë që familjarët dhe fëmijët atyre që urdhëruan vrasjet e 21 janarit pasurohen kurrizë qytetarëve. Momenti kur ai merr krejtësisht frenat e kryeqytetit ishte humbja e Bashkisë së Tiranës në vitin 2011. Por duhet të vinte viti 2013 për të shfaqur talentin e tij organizativ, të cilin e rikonfirmoi në vitin 2017 kur arrin një rezultat spektakolar në Tiranë. Dhe në mes 4 vjetëve, ai është ministri i parapëlqyer i Edi Ramës. Ai është më i suksesshmi, njeriu që e nxori policinë nga Bataku, vendosësi i rregullit dhe disiplinës në hapësirën shqiptare. Unë kam fatin të kem një ministër të brendshëm që jam i bindur jo rastësisht, ka marr nota shumë pozitive vazhdimisht në sytë e opinionit publik. Ngjarje si ajo e Cibrakës ku një aksion ndërkombëtar policor për trafik drogash të rënda ndërpritet për arsye ende të panjohura nga policia shqiptare, nuk ja prishin shkëlqimin. Pas aksionit në Lazarat, ai ishte edhe ministri më i mirë, por ky është zenithi i tij. Viti 2015 ishte viti detantës. Opozita ishte e pafjalë, madje edhe Erjon Velia, i shemra e gjithëhershme, i shtrin dorën. Pa Tahirin dhe makinën e tij partiake, nuk mund të fitonte Bashkinë e Tiranës. As lufta e ftohtë me kryetarin e parlamentit nuk i prekte shkëlqimin. Derisa do të vinte viti 2016, kur bashkë me opozitën edhe shumë zëra të tjerë brenda dhe jashtë Shqipërisë filluan të akuzonin për ringjallje të fenomenit të hashashizimit të vendit. Si ka mundësi që ditën që ka 11 tonë drogë, ministri i brendshëm rreshton frontin e të keqes, opozitën, mediat, prokurorin? Përgjigjja është vetëm një, sepse ministri i brendshëm është pjesë e këto 11 tonë drogë. Gomonia me drogë e nisur nga Vlora është vetëm një fragment i trafikut të mirë organizuar të tonelatave me hashash, ku janë të përfshirë habilajt dhe llanajt, drejtori i policisë Vlorës dhe gjithçka bëhet me mbikëqyrjen e Sajmir Tahirit. Politika ka detyrë të bëhet palë me qytetarët, jo me krimin. Mbështes policinë e shtetit, jo të nxisë kriminalët. Vetëm kështu
do mund të bëjmë këtë vend, vendin e shqiptarëve, të barabartë para ligjit, dhe jo vendin e kriminalëve. Është viti 2017 kur filloi edhe rënja e yllit të tij. Akuzave për indiferencë të qëllimshme të luftës ndaj hashashit i shtohen edhe ato për lidhjet me bandat. Akuzat për bashkëpunim me trafikant, e bazuar tek shitja e një makine të tij tek njerëz me probleme me ligjin, ringjallen. Ndërkohë opozita ishte futur në çadrën përballë kryeministrisë. Nëse ti je njeriu që ke ndërtuar një jetë me sakrificë dhe pret që fëmijët e tu të shkollohen, që nesër të kenë një punë më të mirë, ajo çadra dhe të gjithë ata që duan ta mbajnë Shqipërinë peng, ti largojnë më shumë ëndrat. Viktima e parë e saj ishte koka e Sajmir Tahirit, e cila thuhej se kërkohej edhe nga të huajt. Por Rama u kujdes që shkarkimin e tij ta shoqëronte edhe me tre koka të tjera. Ish ministri i brendshëm, ishte tepër i vlefshëm për zgjedhjet. Ishte ai person kyç që me emërimet në komisariate dhe politika direkte kishte krijuar rrjetin që do t'i siguronte Ramës një fitore më të madhe se sa 4 vjet më parë. Por festa ngjante e prishur. Tahiri nuk konfirmohet në qeverinë e re. Fat që duket se nuk e pret mirë, por e gjitha do të ishte asgjë nëse krahasohet me çfarë priste. Nga Italia vjen dosja që mbërthente një bandë shqiptare. Ishin pikërisht Habilajt, ata të cilëve 4 vjet më parë ju kishte shitur makinën. E rastësishme kjo dosje? Gjan pak e vështirë që një dosje hetimore e prokurorisë së Katanias të rrëshqas në një sajt periferik italian dhe prej aty në Tiranë. Është ora e vendimeve të mëdha. Por sot është dita që Sajmir Tahiri të arrestohet dhe procesi gjyqësor ndaj tij të nisë pavonësisht. Ndërkohë prokuroria shqiptare fillon menjëherë procesin dhe kërkon arrestimin e tij. E veçantë kjo për një prokurori që i kanë kaluar nën hund brejtës shumë më të mëdhenj se një denoncim portalesh dhe nuk i ka dalë gjumi. Por kërkon kokën e një politikani të rëndësishëm të partisë në pushtet, vetëm pse përmendet dy herë emri i tij në përgjimet telefonike. Por diçka e madhe lëviz. Edi Rama ngjan i trembur dhe deklaron se çfarë ka bërë Tahiri, ai nuk ka dieni. Tahiri vetë shfaqet i rënuar në ekrane. Qytetarët duan të dinë që unë si ministri i brendshëm luftova që policia të fitonte dinjitet, apo kam qenë një bandit në detyrë që një i kam shkelur syrin banditëve dhe vetë. Unë sot akuzohem se kam trafikuar drogë, sipas me filmi që unë e prisja ta shihja një ditë. Nuk kam asnjë surprizë të sëri. Dhe mua mund më ndodhë të shkoj të bëj burg me ata që kam arrestuar vetë. Nuk është kollaja ajo që unë mendoja se kam bërë me veten dhe besoj akoma që e kam bërë. Edhe duke gabuar se kam gabuar pa fund dhe as i fshehem as një gabimi që kam bërë. Por kjo për pak orë. Lojtarë të rëndë po fillojnë të lëvizin. Ambasadori amerikan në Tiranë shkon në rezidencën e homologut të tij italian. Fatmir Xhafa niset urgjent për në Rom. Kjo lëvizje e hedhshme ngjan se e jep një rezultat. Sajmir Tahiri trimërohet ndërsa socialistët vendosin të mos ia dorëzojnë prokurorisë. Ju nuk mund të më kërkoni mua të arrestohem, pse dy bandit thonë në muajin e dytë të detyrës time që unë fitoj 5 milion euro në muaj. Unë kërkoj prova. Sa për të hyrë tek provat? Ne kemi biseda të bëra nga dy njerëz pa pasur asnjë lloj ndikimi që implikojnë në mënyrë të vazhdueshme. Ish ministrin e brendshëm. Për ne, provat e prokurorisë janë tërësisht të mjaftueshme për të krijuar dyshimin e arsyeshëm për pranimin e kërkesës së prokurorisë. Personalisht, tashti e mbyllim, unë e kam krijuar si deputet i Republikës Shqipërisë totalisht bindjen që këtu kemi të bëjmë i farsë. Që këtu s'ka fare lidhje me Sajmir Tahirin. Unë jam gati të bëj gjithçka, po unë pranga politike në duar nuk pranoj, harroje. Mundësit janë që ose materiali hetimor nuk ka gjë tjetër për Tahirin, ose Shtetet e Bashkuara ja kanë dalë të mbajnë akoma mbi rëra të lëvizshme qeverinë e Ramës. Por italianët ngjan se nuk e ka përdin kollaj.
Vet ministri i brendshëm i tyre vjen në Tiranë dhe ka një gjuhë prej prokurori antimafie. Tek ne nuk ka të paprekshëm, ishte fraza që u mbajt mend. Ne duhet të godasim trafikantët, organizatat të mëdha që menaxhojnë këto trafiqe. Duhet të godasim të paprekshmit, sepse në Europë, Itali dhe Shqipëri nuk ka të paprekshëm. Ky është objektivi i rëndësishëm për të cilin duhet të punojmë së bashku. Megjithatë, nuk është një ultimatum. Është një paralajmërim i fundit. Nga ajo që mund të lexohet është se amerikanëve ju duhet ende kjo qeveri, kurse italianët dhe grekët e kanë gëlltitur rishta spret Kosën. Gjermanët nuk janë ndjerë, por ujërat turbullohen prapë. Një kontroll i policisë shqiptare, asaj policie që ende i trembet Tahirit, gjen patentat e tij në kroskotin e një makine që transportonte gati $1 million. Që këndej, ngjarja fillon rishtas dhe mjegullohet. Ky fakt nuk e prek Tahirin ligjërisht, por asgjë nuk është e thjesht për njeriun i cili dikur peshonte më shumë se e gjithë qeveria. Dikush është i pakënaqur që rrjedha e ngjarjeve mori këtë drejtim. A janë agjencitë huaja të zbulimit që dekonspirojnë një fshehje parash? A janë shtetet të cilat kanë dalë të pakënaqur nga ky përfundim dhe duan qeverinë të rrëzuar? Gjithçka mbetet për të zbuluar, sepse loja sapo ka filluar.